nuk do bënte sens që Edi Rama të krahasonte veten me të tjerët, në qoftë se ata të tjerët që do kishte përballë nuk do ishin ata që janë. Pra, në momentin që Edi Rama nuk do kishte përballë Sali Berishën dhe Ilir Metën, do ishte e palogjikshme që ai të thoshte sërish ku e morëm dhe ku e çuam Shqipërinë, ku ishim dhe ku jemi. Fakti që ai si alternativë përballë shqiptarëve ka Sali Berishën dhe Ilir Metën, i lindet drejta dhe i qëndron narrativa, qëndron mesazhi kur ti bën krahasimin, sepse ti je në garë. Dhe përballë ke kundërshtarin Sali Berisha dhe ju thua shqiptarëve, "Ore, ku ishte Shqipëria në 2013-ën, ku është sot?" Dhe pastaj vazhdon retorikën e tij ai. "Un kam bërë këtë, kam bërë këtë, kam bërë këtë, ai ka bërë keq këtë, këtë, këtë. Ne kemi shkuar në këtë nivel në raportin ndërkombëtar, ai e kishte lënë Shqip." Domethënë është retorik pastaj, nuk mos merremi fare, por po merrem me thelbin e asaj që thua ti. Pra nëse Edi Rama sot do kishte përballë si opozitë, fjala vjen Lulzim Bashën, Arlin Qorin, Endri Shabanin, Pano Sokon e kështu me radhë, do e kishte të vështirë që ndaj këtyre kundërshtarve të përdorte të njëjtën narrativ që po përdor tani. Sepse do ishte blof, do i thonin këta, po mirë, ç'na duhet neve ku e morë dhe ku e çove Shqipërinë? Ne nuk kemi qenë pushtet dhe ne themi që ke bërë shumë gabime dhe ne do ta çojmë një hap përpara. Në momentin që këta dy dinozaur, Berisha dhe Meta, i kanë lënë në hije të gjithë të tjerë, Rama është palmë, nuk është papa. Dhe Rama mundohet dhe prapë është në drejtën e tij legjitime që ta projektojë ai kundërshtarin e tij. Pra nëse në 2017-ën fjala vjen dhe në 2021-shin Rama nuk ka targetuar në asnjë moment si kundërshtar Lulzim Bashë. Ju kujtohet mesazhi politik i Edi Ramës? Dhe mbashkinë so, edhe mbashkinë e Tiranës kur janë kandiduar gjithmonë vinte Berisha nga pas. Është strategji Ermal, është strategji që ka gjithë drejtën e Zotit ta bëjë e Zotria. Ai thoshte, po votuat Lulin dhe Monikën, keni votuar doktorin dhe Metën. E di pse e thoshte? Sepse bënte sondazhe dhe i rezultonte që papëlqyeshmëria ndaj Berishës dhe Metës ishte ku e ku me papëlqyeshmërinë ndaj vetes. Sot që flasim, Berisha e ka papëlqyeshmërinë mbi 80%, Meta e ka mbi 95%. Rama e ka 60%, nuk ka rëndësi, 60%. Pra, Rama e ka pëlqyeshmërinë 30% mbi Metën dhe 15 ose 20 mbi doktorin. Atëherë, që e dini Edi Ramën, ju budala, që të projektojë si kundërshtar dikë që ka simpati e opinioni publik dhe nuk ka antipati ndaj ti, dhe të lëri pa përdorur Berishën dhe Metën, Rama i ka në kuptimin e favoreve, i ka aleatët më të ngushtë më Berishën dhe Metën. Rama pa Berishën dhe Metën do kishte i probleme elektorale, ndoshta. Në fakt, në qoftë se qëndrojmë në këto zhvillime politike, Flokër, dy orë fjalim, Erjon Veliaj nuk e preku fare, nuk e përmandin e emër, Erjon Veliaj për momentin po kaloi një periudhë vështirë politike, për shkak se njerëzit e ti më të afërt, drejtora, funksionarët lartë, jo vetëm që po shkojnë në SPAK, por po ju del që dhe në të paktën e hetimet para prake që po bën SPAK-u, përveç se dosja 5D e famshme, duket se janë kamun mjaftushëm duke pasur hotele, duke pasur agroturizma, duke pasur prona, pra duket se kërë i kanë futur duart në gjithë kund. A është kjo një arsye pse Rama tashmë po distancohet nga Veliaj, sepse në qofë se ne kujtojmë para një muaj, Rama dolit një të regjistër komunikimi dhe e vendosi dhe Veliaj në rrjetet e veta sociale. Por, në që se shikojmë dhe me këto qëfar pëndodh, hapas hapi, duket sigur të paktën në anë komunikimi, jo vetëm që te me Alia Metin e shmangu të fotua, mund të ketë interpretimet të ndryshme, por gjatë ditës sotme nuk e përmendin asnjë moment dhe në anën tjetër ne shikojmë që ishte një protest që ndodhte para Bashkisë së Tiranës. Ka dalë një lajm nga një miku ynë, kolegu ynë, para pak ditësh që Erjon Veliaj nuk është më drejtues politik i qarkut Tiranës. Ai lajm u përgënjeshtrua ditën e premte kur u mblodhën të drejtuesit e qarqeve dhe Erjon Veliaj ishte aty si drejtues qarku dhe pash madje pamjet që u largua zbashku me Taulan të Ballët. Kjo e para. E dyta, fjalimi sot mi Ramës, Ermal, ishte i tillë që jo distancon të Erjon Veliajn, si e lexova unë, duke se e kam gjuar nga fillimin fund, por ishte në mbështetje të Erjon Veliajt. Ti do thua shku e pe këtë,
Në momentin që Edi Rama thot që çdo kokë varet në qafën e tij. Në momentin që Edi Rama thot atë që Erjon Velia i ka thënë para pak ditësh që brenda bashkisë do ndërtojmë disa institucione që të bëjnë një check and balance, një lloj auditimi të gjithçkaje. Në momentin që Edi Rama thot që secili ka përgjegjësinë e tij dhe nuk mund digjet e gjithë familja për një individ sepse ajo është shkollë komuniste, mua nuk më lë të kuptoj që është kundër Erjon Veliajt apo po distancohet, po përkundrazi, thon identik të dy palët të njëjtën gjë. Pra për mua, nëse do e shohim apo e mban apo e lëshon në narrativ, ai e mbështet 100% Erjon Veliajn sepse ka qenë rasti dhe momenti që Veliaj ka folur para Ramës për shkak situatës që ti them drejt. Pra Veliaj bëri një xhiro intervistash dhe tha eksakt atë që tha Rama sot. Pra unë i shoh në sintoni. Tani sigurisht po ne mund të themi që është Veliaj ai i cili e ndjek me përpikmëri linjën politike të Edi Ramës dhe mund të ketë gjëra të tjera në rrogoz. Mund të jetë edhe kjo. Unë nuk e përjashtoj. Por unë lexoj vetëm ato që dëgjoj. Dhe ajo që dëgjoj unë është që si njëri si tjetri thon identik të njëjtën gjë. Secili mban përgjegjësi, spaku të bëj punën e tij, ne nuk i bëhemi avokat askujt, kush fut duart dhe thyen besimin përgjigjet përpara drejtësisë e të tjera si këto. Pra Rama thot një rezolut ku të ndërtojmë institucione të reja, ku do i kanalizojmë të gjitha këto tenderat në një agjenci të posaçme e tjera si këto. Nga ana tjetër Velia i thot një gjë për miniatur. Thot brenda bashkisë do ndërtojmë institucione të cilat do jenë një lloj auditi i auditit për të kontrolluar që të mos ndodhin më nepotizma të natyre apo afera të dyshuara të natyre. Pra unë të paktën në narrativ nuk shoh të kenë një diskordancë. Ato janë të akorduar në mënyrë perfekte me njëri tjetrin. A mund të ketë underground pak ndajtësira e kështu me radh? Duhet presim dhe duhet shohim. Sa i përket fotos, mund të jetë një mesazh që e ka prerë Jon Veliaj. Por unë kur pash foton kuptova një gjë shumë thjesht. Aty ishte vetëm familja e Zotit Ali Ahmet. Pra Rama i ka bërë një qok familjes Ahmeti bashkë me Veliajn, sepse ata kanë dhe zgjedhje tani në Maqedoninë e Veriut, dhe Rama kishte hedhë një foto me Zotin Ali Ahmeti. Sigurisht që fotoja që ka dalë në media, se unë kam parë fotot të Veliajt, kam parë foton që ka hedhur Rama dhe kam bërë, ishte kënd tjetër, po ishte detaj i parënsishëm. Sot po ekziston një dyshim në rrethet gazetareske, që Rama dhe Veliaj nuk janë në një harmoni të plot me njëri tjetrin. Ekziston kjo dhe nuk jemi këtu as për ta rrëzuar, por s'kemi edhe një fakt që ta vërtetojmë. Fakt besoj që mund të jetë ushqyer dhe nga përplasja nga analistë të cilët njihen të paktën në qendrimet e tyre që janë më pro-qeverizë, duket sikur ka pasur një përplasje edhe kohët e fundit dhe kjo besoj që i ka ushqyer akoma më shumë këto zëra që Patjetër. Gjitha nga pak, Ermal, gjitha nga pak. Çdo fjalë jona Flugert, nëse shikojmë këto zhvillime, duket se në anën tjetër rithemelimi i Berishës bën protesta para bashkisë. Në numër janë qesharak. Janë, nuk do doja ta thoja, qesharak janë pak, por kauza qëndron, sepse po protestojmë për një dosje e cila në fakt ka shqetësuar çdo qytetar dhe ne që komunikojmë këtu. Por në anën tjetër lind pyetja, pse akoma nuk po krijojnë dot impakt apo empatitë e qytetarëve, sepse nëse ti i pyet, edhe nëse kemi gazetarët e terrenit që konsumojmë ne biseda, nëse pyet çdo njeri për dosjen 5D është i shqetësuar, por në anën tjetër kur ata thrasin protesta, duket që çdo ditë sa vinë dhe të kurren dhe janë po të njëjtit njerëz që dalin dhe ne tashmë i kemi memorizuar dhe me fytyra, nuk është se shikojmë në një qasje ndryshe. Ermal, përgjigja e pyetjes tënde, që është një pyetje e drejtë, është shumë e thjeshtë. Sondazhet e disa mediave dhe disa instituteve serioze tregojnë që besueshmëria ndaj SPAK-ut është mbi 70%. Jemi dakord? Po. Ndërsa pëlqyeshmëria, besueshmëria ndaj Berisha Metës, po me mik, po ta jap 20%, me mik shumë të fortë. Si kur ishim gjimnaz, që kapnim zyshën për të na heqë një mungesë. Edhe në universitet, thuaj.
Tani, bravo. Tani, 70-ta është 3 herë e pak më e madhe se 20-ta. Prandaj nuk shkojnë njerëzit, qytetarët e Tiranës përpara Bashkisë së Tiranës, për një arsye shumë të thjeshtë. Njerëzit besojnë masivisht pjesa dërmuese e tyre tek SPAK-u. Dhe thonë, drejtsinë për atë që ka vjedhur atje, nuk mund ta bëj Sali Berisha dhe Ilir Meta, se ata vetë kanë probleme me drejtsinë